E kam unë këtë gjë, mu kur m'ngel had, mu s'ngel hadri, ta them aty në moment, a e pi, unë mund ta kisha përdor atë gjë, se t'ju qove, kisha bo sikur se dëgjoj, edhe ta kisha përdor kur doja unë. Se dit loz, dit loz shumë mirë, m'beso. Do ta kisha përdor unë këtë lëvizjen ty në një moment që ti nuk e prisje. Kupton? Kështu që unë nuk ta përdora, sikur mu po më përdorin mu po përdorin një budallik. Imagjinoje ti, unë kam sytë e vesht kështu, pinc. Pse qa po të përdorin? Jo, s'ka rëndësi, kush doj me përdor të vite unë ma thoje se kështu. Unë po të them ty, ti u qove, a u qove në kam ti këtu? Po, po, po. Edhe unë të thash, o, Eugene, qa ke? Po ti qa ke? Si thot Armela, po ti ç'patë mo? Ose, Seli, po ç'ke mo? Si bëjnë ato, vdes për theksin atyre tiranëse. Dhe, ti u qove dhe thash, pse kaq agresiv? Qa ke o Eugene? Unë citove. Jo, ti më preke, më the mu. Unë të preka për portokalli, unë e di kur do prekesh ti. O, ti si e prek fare. Ti do me thënë, do më bësh mu namin, unë të preka fare. A si kur të thosh ti mu ke ardhë tu me knuti ose me na bo, pse do preke mun? Po për të gjitha kemi ardhur, ose ne kemi ardhur të këndojmë, me të qeshim, po pra, po ti unë nxitove dhe u fute në një moment jo të duhur. Edhe unë nuk ta përdora po, gjë. Nuk e di unë që kështë folur ti me person. Ti e kisha me Selinin, apo jo? Qomar ka provë. Prit 2 sekonda se kam diellin një herë do vi 5 minuta. Mirë. Thank you Lorna. Ti kisha me Selinin, apo jo? Jo, mos e kisha me Selinin, isha të fol me Lornën, edhe ti ishe të bo me Lornën, a kupto? Nuk e kisha me ty, as nuk e kisha, unë po flisja. Dhe jo po flisnit ju dy këtu, kur unë i bëra komentin e portokallis ty. Ah, okay. Okej? Ne po bënim shaka, dje, mbrëm, dje. Po pra, dhe unë bëra komentin, thash sa bukur, ne nuk jemi në portokalli të bëjmë shfaqje ah, këtu. Okej? Kjo është. Sorry, se nuk e dëgjova nga që të the Lornën, edhe prandaj. Po pra, s'ka problem zemra, se ta shpjegoj unë si ta dush ti. Faleminderit zemra. Po. Ma shpjego dhe herë, lutem. Nga fillimi. Pse? Jo. Po ti pse e dëgjova, tashi. Unë s'kam frymë me harxhu. Zemër frymën me harxhu e kanë tjerët, jo unë. Gazi. Okej, dakord. Ti nuk e frymë për harxhuar me Big Brother, nuk je diku tjetër, se këtu po punë jemi. Ka njerëz që flasin 10 herë s'u ngjohet fjali, ka njerëz që flasin një herë. Dakord, dakord. Ti flet vetëm një herë dhe dëgjohet fjala. Po, Lorna, po, unë flas vetëm një herë, dashur. Mirë, ne tjerë që duhet flasim disa herë, besoj që na dëgjohet fjala më shumë. Se di, unë s'kam nevojë të më dëgjohet zëri fare. Ah, shumë mirë. Po. Dil atëherë. Çfarë bën Big Brother? Po, e dashur, nuk e vendos ti atë. Më vjen shumë keq kur të jap produksioni ose publiku këtë fuqi. Në qoftë se ti do të votosh e dashur të vendosësh, mund të dalësh ti jashtë dhe të votosh, që unë të dal. Po jo pra, unë jam këtu sepse dua të flas. Ti the nuk kam nerva që të flas, nuk kam dëshirë që të flas, sepse sa harxhoj frymë, unë po them jam Big Brother, nuk jem format tjetër. Zemra, fjalët nerva, a disa nerva kam unë, ke për t'i pa nervat e mia ti shpirt. Os qa nervash. Thjesht i ke... Mos përdor fjalë, e shiko, ti e ti shton fjalë, o gos, ti sajon. Mos rritu saju kohë. Po, qa të thashu, nuk kam frym, jo nuk kam nerva e fjalë. S'fryma deri, më fal. Është pak ndryshe zemra. Unë në kordat e mia vokali kam shumë të çmueshme. Po të bëj shumë se. Kështu që.